رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله عبير الحب سيء الأدمع نعم المحبة في الإله لمن يعي هذا عبير الحب سيء الأدمع نعم المحبة في الإله لمن يعي لا في على خل قد اكتملت به نبل الخصال وفي الصفات الألمع لا في على خل قد اكتملت به نبل الخصال وفي الصفات الألمع إن قال إني في الإله محبتي وشدى بها حينا يشنف مسمعي ساتوق أن أعلو الثريا شامخا لا أنثني نصبا حبك أدرعي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، ولزرتن درشم في المشت فلم درويم الله عز وجل إتلي dërgoj pengamer dhe këta pengamer na i mësu në rrugën e cila të qonë në gjennetin Allahut Azza wa Jall. Falemdrojmë Allahun Azza wa Jall i cili na zbriti libra dhe dërgoj pengamer që në praktik e shëndruan dhe na mësuan se si duhet të hecë drejt Allahut Azza wa Jall. E ne me emnin Allahut Azza wa Jall sot do të fillojmë me zinxhir të gjitha ligjërata që do të flasim mbi shenjat e kiametit dhe mbarimin e kësaj dunjas. Para se të flasim për shenjat e kiametit dhe mbarimin e kësaj dunjas, inshallah sot do të flasim se sa pejgamberi Allah ka pas njohuri me ndodhjen e ditës së gjykimit, ndodhjen e ditës së katastrofës. Për këtë arsye, inshallah, në përmes këtire ligjerata, do të flasmi për gjithë ato shenja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar me hadithe të vërteta se kanë me ndodhë para ditës së gjykimit. Pra mëshira Allahut azza wa jall e madhe, edhe pse Allahu azza wa jall e fshehti ditën e ndodhjes së ditës së gjykimit nga robët e Allahut azza wa jall, mirë po prej rahmetit ati e mësoj për nga merin sallallahu alaihi wasallam dhe ja lejoj dhe urnoj që ta mëson ummetin ati mbi disa shenja që kanë me ndodhë para ditës së gjykimit. Për këtë arsye, vëllai i dashur musliman, nëse shletojmë sunetin e për nga merit sallallahu alaihi wasallam, do të vërejmë se me qindra shenja na ka njoftu për nga merit sallallahu alaihi wasallam, që është për qëllim me u njoftu me këta shenja që besimtari
të jetë i vetëdijshëm, se një ditë e pret dhe ajo vjen befas. Mirë po Allahu Azza wa Jall, para se të ai të fundoset apo të ballafaqohet me këtë ditë, Allahu Azza wa Jall na ka njoftu me disa shenja dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shenjat e kiametit do t'i marrim disa ligjërata nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka fol për shenjat e kiametit. Do të flasmi për shenjat e vogla dhe shenjat e mëdha. Do të flasmi për shenjat qiellore që fillojnë prej në qiell dhe mbarojnë në qiell. Do të flasmi gjithashtu për shenjat që fillojnë në qiell dhe mbarojnë në tokë. Gjithashtu inshallah do të flasmi për shenjat të cilat fillojnë në tokë dhe mbarojnë në tokë. Do të flasmi për shenjat të cilat kanë ndodhur dhe nuk përsëriten. Gjithashtu do të flasmi për shenjat që përsëriten dhe në ditën e gjikimit. Po ashtu do të flasmi për shenjat e vogla që ende siri njeriut, krijesave të Allahut Azza wa Jall si kanë pa. Mirë po do të vjen një ditë që do të ndodhin dhe do t'i shofin. Do të flasmi për shenjat e mëdha që janë frikë pëso shok të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se ku dale shenja e madhe kiametit, ato vin një pas një, ashtu si kur që nëse këputen të spit se si kokat bin një pas një. Do të flasmi për një shenjë të madhe që Nuhi a.s. ja ka tërhejt vërejqen popullit të vetë, dhe ja kanë tërhejt dhe janë frikë gjdo për nga meri Allah, dhe ja kanë tërhejt vërejqen popullit të tire. Mirë po për nga meri sallallahu a.s. a gjvequ prej gjithë për nga merve, nga se për nga meri sallallahu a.s. për këtë në ka tregu dhe cilësit e ati, dhe në ka mësu se si më mbrojt prej ati. Do të flasmi për dëgjallin, ku që ndronë ai sot e kësaj dit, si ka me dal, prej ku ka me dal, me qëfar mjeti ka me udhëtu, si ka me shëtit dunjan, cilat vendes ka mundësi me hin, cilat hile a i përdor, si na kam supe nga meri Allah, më mbrojt prej ati dhe më urujt, për ketë këto në mënir detaje, do të flasmi me emnin Allah të zogjel, dhe do të flasmi për mbyrësin e dëgjalit, Isain a.s. ku ka me zbrit dhe si ka me zbrit, si ka me mbytën dhe gjallit, qka ka me ndodh pas mbytjes e dhe gjallit, si kan me ndalje gjugji dhe me gjugji, ku që ndrojnë ata, ku ashki numëri mat, pasi që bota ka përparu, satelitet të ndryshme në qiell, me gjitha ta, sint e këtire satelite, nuk i përlajnë ato, pse dhe si, sa qish ka me ndodh, do të flasmi me emnin Allah të zogjel. Do të flasmi gjithashtu për daljen e dilit prej nga perëndimi, dhe do të flasmi për kafshën që ka me dal, pas asaj qka ka me ndodh, sa kanë me qëndru ki umet në këtë dunja. Do të flasmi gjithashtu kur për ditën kët braktiset me dinja, dhe do të flasmi për rëzimin apo rënimin e qabës para ditës e gjikimit. Do të flasmi me emnin Allahu Azza wa Jall. Nëse Allahu ka bo emër dhe nëse e gjeli ban sabër, do t'ja kushtojmë më tepër se 30 ligjërata shenjave të ditës së gjikimit. E ne inshallah me emnin Allahu Azza wa Jall sa do të flasmi se sa pejgamberi Allahu dhe pejgamber të qertë ka ditën për ditën e ndodhjes së ditës së gjikimit. Allahu Azza wa Jall i ka njoftu musliman dhe ja ka shkurtu kohën atyre dhe i ka vedisu kur ka thonë Kurani Kerim: wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq. Ne qiellin dhe tokë dhe çka ka mes atit të dyve nuk e kemi kreju vetëm me drejtësi. Wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi as-safha al-jamil. Thar Allahu Azza wa Jall, pra të jeni të vetëdijshëm se dita e gjikimit ka me ardhë, pra ja Muhammed mos u brengos, po sillu me ato me sjellje të mirë. Vllai i dashur musliman, Allahu Azza wa Jall
এক আছে আল কোরআনি কারীমের মেদিসা লাফদরাত আছে আল্লাহ আজ্জা ওয়া জাল এক লাফদরুত দে ওয়াচমেত সে আল্লাহ আজ্জা ওয়া জাল এই লাফদরাত দে ওয়াচমেত কোরআনি কারীম তত আল্লাহ কোরআনি কারীম আলিফ লাম মিম যালিকাল কিতাবু লা রাইব ফি হুদাল লিল মুত্তাকিন আল্লাযীনা ইউমিনুনা বিল গায়ব আল্লাহ আজ্জা ওয়া জাল ক্যাশনি লিবার চিস কাদিসিম দতা ক্যা উদরফিয়াস পারতা দেওয়াচ মি চে বেসোইন গাই বিন তব শেফতান প্রাবেসিম ইফ শেহতাস আ পিয়েস এ বেসিমিত বেসিমিন দিতা সে জিকিমিত আশ পিয়েস এ বেসিমিত গাসে শুমিত এ জরা চেনা কা নাম কোরআনি কারীম চেনা কা উনু আল্লাহ মি বেসু ইয়ান তম শেফতা প্রাশতিলত এ ইমানিত si që dim fort mirë se Allah na ka borosit me besu Allah dhe ajo është e fshet për sinin ton për momentin me gjitha të Allah azze o gjel ka sjell argumente që egziston na ka borosit me i besu me leket dhe ato janë të fsheta për sinin ton na ka borosit që ti besojmë gjinët edhe pse siri jo nuk arrin me i pa ato na ka borosit Allah azze o gjel me besu kadan dhe kaderin dhe na ka porosit Allahu azza wa jall me besu ditën e gjikimit pra dita e gjikimit ash do me thonë një eksistencës son para disa vite e ndëgjova një intervjis që në Amerikan e kish pranu islamin dhe ato e pytën dhe i thanë cili ishte shkaku që të qoj me besu dhe me u bo musliman tha jo që më shtini me u bo musliman ashtë dita e gjikimit nga se e pash jetën pa do me thonje e pash këtë jetë pa kapak e pash se zulum qartë veprojnë qka të dojnë këtë dunja vdesin dhe shkojnë dhe mbarojnë e pash se të drejt vdesin në përburgje i pash se disa janë të sëmur në spitalet të njetën e tire dhe këta vdesin dhe i pash disa që kur nuk e kanë përjetu dhe nuk kanë shiju së mundje dhe këta vdesin pra e pash se nuk e merë hakin e merituar gjdo kush dhe e pash se një jetë e cila i mungon dhe një epizod epizoda kryesore që e pash në fillim të suratul Bakara pasi që e lexova Kurani Kerimin dhe e parë si Allahu azze o gjel i lafdroj disa bura që e besojnë ditën e gjikimit pra e besojnë ditën e fshet për këtë arsi Allahu azze o gjel gjithashtu në Kurani Kerim i ka nënshmu ata të cilët nuk e besojnë ditën e gjikimit ka thonë Allahu në Kurani Kerim wa kale ledhine keferu la te tine sa'a thanë ato që nuk besoj nuk ka kiamet nuk ka ditë të logoric nuk ka ditë prezencës për Allah të zëgjel për fatë keqë kur jemi këto kam taku njerë si falin 5 vakt namaz nuk e besojnë ditën e gjekimit kja është defekti majma për shkak se ai cili nuk e beson ditën e gjekimit ditën e logaric ditën e prezencës për Allah ai nuk është musliman runa zot këtë vepra që i ban Allahu azze wa gjell ja ban plun pra Allahu azze wa gjell na tregon për ato që e përgënjështruan ditën e gjikimit wa kale ledhine keferu la te ti në sa than ato që nuk besuan s'ka ditë gjikimit s'ka rinjallje s'ka dikush që dalmi për Allah dhe peshohen veprat dhe në ditën që Allah azze wa gjell si që është transmitu me adithet të vërtet në ditën që Allah hidhrohet në adit që kur sa i dhnu si kur adit dhe kur nuk do t'i dhnohet si adit Allah azze wa gjell që ka e porositi me ju përgjigj për nga merit Allah tha thuaj o Muhammed قل بلا وربي لتأتينكم ثاثوا اي باشا الله امام ابن كثير كثون الله عز وجل پیغمبر صلى الله عليه وسلم
e ka urnu me bo betrija dhe ata e ka përmen në suratu Sebe dhe në suratu Yunus dhe në suratu Taghabun e ka porosit pejgamberin Allah të ban be për çkak se vlen me bo be për një dit të madhe që Allah u krijoj qelin dhe tokën që Allah u zbriti libra që i pengamer për një dit për mu peshu dhe me dal për Allah dhe me shiqu se qili ashve për mirë qili ka qenë besnik me Allah qili ka qenë i drejt dhe qili ka qenë lullum qar qili ka qenë që e ka përgë një shtru dhe ka pas një fat ditën e gjikimit tha kul bela wa rabbi tha thuaj pash Allah letë ti jenë në kum ka me ju ardhë dhe kemi nebi përjetua ditë, ditën kër munafikat, jo musliman dhe zullum qarë, do t'i kafshojnë durët e tire dhe t'i thojnë o zoti madhë, në këthen dhe një ditë që të veprojmë vepra të mira, transmetohen nga shokët e pejgamberit Allah, transmetohen nga Ibn Abasi, tha do t'i kafshojnë durët e tire, kafshimi dhe ngranje durët e tire, për dëshprimin ditën e gjikimit do të arrije dërë mbrill do të hanë dorën e vetë prej dëshprimit ma ditën kur dalin për Allah të zogjën transmeton imam Neseun si nënin e ti ka thonë për nga meri sallallarsem ato që se besuan ditën e gjikimit kanë për të qajt lot në ditën e gjikimit pasi ti derdhin kejt lojt thot për nga meri Allah kanë me janis me qajt gjatë, thot për nga meri sallallasem, sa kanë me qajt këta prej dëshprimit, ditën kër dalin për Allah të zogjel, thot për nga meri sallallasem, me pas pas anijet të më dha, ditën e gjikimit, do të lundrojshim bid lotët e dëshprimit, ta tire që dëshprojnë ditën e gjikimit, pra Allah i dashën musliman, para ditë që të flasmi, ajo ditë në pretë dhe është pra nesh, besimi asaj dite, është pjesë e besimit, që për Allahu azze wa gjell e ka porosit, për nga merin e Allahu, që ti mëson musliman, se ndodhin e kësaj dite, nuk e din dhe nditorin e askujt nuk ka, vetëm se nditorin e Allahu azze wa gjell, thot Allahu azze wa gjell në Kurani Kerim, jes elu në kani sa, ti o Muhammed shpesher, të vin dhe të pyesin dhe të thoj, kur ka me ndodh dit e gjikimit, cilën dit dhe ndodh dit e gjikimit, thot Allahu në Kurani Kerim, thuaj o Muhammed, kur të thojnë dhe të pyesin, kur dhe ndodh dit e gjikimit, thuaj kul innema, ilmuha inda rabbi diturin se kur do ndodh ai qas tha këta e ka në dituri dhe në djeni vetëm Allahu azza wa jall la ju gjelli hali waktiha illahu nuk e din saksisht kur do ndodh dite gjikimit vetëm Allahu azza wa jall pra me besu se nuk e din as melek as benga meri Allah as kush nuk e din saksisht kur do të ndodh dita e gjikimit a pjesa e besimit thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta fa nëse përpiqesh me dit saksisht se kur ndodh dita e gjikimit do ta lodhësh veten ton dhe do të lodhen ato që janë tokë dhe ato në qiell për çkak se s'kan mundësi me arrit, kur është ditë e gjikimit, nga se Allahu azze wa gjell, ata e ka vequ dhe e ka mshe, mirë po ka tregu diçka dhe ka thonë, la te ti kum illa bëgta, ta ditë e gjikimit, ven befas, ditë e gjikimit, ta ven befas, për këtë arsije për nga mërë të Allah, shok të për nga mërë të Allah, ja ka njës me qaj si transmitohet me një adit tregon një njeri thot kam qenë me Abdullah ibn Omerin në Arafat
dhe shish e dim se në Arafat qëndrohet prej drekës dhe nakshan. Tha kisht edhe pak me përëndu dili, tha e pash Abdullah ibn Omerin duke qaj, tha i rjedh shin lot si gjim, tha pa undal, tha ju afrova dhe i thash ja Ebu Abdurrahman, pse po qon ka qum, sjena i pari takim dhe i pari her që i dalmi në Arafat, s'kam po kur se po qon që kaq, pse po qon që ka qum, tha mu kujtu ditën kur kemi qen, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Arafat, tha ishmin këtë vend, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe e pa, se dili po përëndon edhe pak. Qka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju drejtu sahabëve dhe i tha, o shokte mi, ndëgjoni, tha pe shifni sa ka me dili me përëndu, tha po e shofmi, se ka me të dhe pak, tha prej jetës ju, apo prej jetës këti umeti, nuk ka metën me mbaru kjo dunjo dhe me përfundu vetëm, atë sa ka metën dili me përëndu. Par këta si Allahu Azze wa Gjell, ka thonë la te ti kumilla bëgte, ajo ju vjen befas, tregon në hadith të vërtet, thot për nga meri sallallahu alisem, gjdo gjumo në mëngjes, gjdo gjumo në mëngjes, prej në mozit së bëgë, deri dale dili ditën e gjumo, gjdo krijes, gjdo shpend, gjdo kafsh, fa heshtin mezi se marin fri, për çka hesht, për çka frigën ditën e gjumo në mëngjes, ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa frigën këtë mëngjes, se po ndodh dita e gjikimit, dita e katastrofës, tha për nga meri sallallahu sem, nuk frigën, për ndodhin e kësaj dite vetëm se njerëzit edhe gjinët, s'ka krijes tjetër, e cila nuk frigët, se për ndodh dite e gjikimit, në mëngjes të dite së gjuma, pa këtë asi Allahu Azze wa Gjell, ja tërheqi vërheqen muslimanëve, dhe i tha, la të ti kumilla bëgta, ajo vjen pa e prit befas. Jes elunëke, ke enneke hafijun anha, o Muhammed, janë duke të pyt atë shumë, si kur që ti e din mirë, po jetu mshe dhe nuk je duke të regu. Kull, innema ilmu ha indallah, thuaj, diturie ndodhi së gjitën e gjikimit, ashtë diturinë Allah, walakin në ektharën nasi la ja'lemun, mirë po shumica njerëzve janë gaflet dhe nuk e din. Për këtë arsye, si që dim hadithin e Omerit radiallahu an, kur ardhë Gjibrili a.s. në një form të një arabiot, në një ndëcaku, ardhë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ul gujzat e pejgamberi Allah, gujt e këti, unë bështeti me gujt e pejgamberit Allah, deri sa të regohet me një adit, se dur t'i nojnë prenin e pejgamberit Allah, dhe e piti pejgamberin Allah, e piti për islam, dhe e piti për imanin, edhe e piti për ihsanin, e pasta i tha, më të rego o Muhammed, tha më të rego o Muhammed, kur do tjetë ditë e gjikimit, qka tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, për nga meri sallallahu alaihi sallam, ju përgjit dhe i tha, me lmes ulu anha bi a'leme mine sajl, tha aj që po pytët, nuk kanë këtë qështje dituri, më te përse sa aj që po pytë. Aj që pytë, nuk ka dituri në këtë tematik apo në ditën e ndodhisë ditën e gjikimit ma shumë se sa aj që po pyt. Ka parashtrohet pyqë dhe ashme rëndësi me dit për çka këse disa
janë zhit me padituri, apo e kanë keq kuptu këtë hadith. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam a ka njoftë se është Gjibrili alaihi salam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rast a ka ditë se është Gjibrili alaihi salam. Nëse i mbledh me rivajet, na vërtetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo herë kur ki i ka ardhur Gjibrili alaihi salam e ka njoftë se është Gjibrili alaihi salam. Pa malë parasirë se qëfar forme ka arë, a ka arë si zhurma e bletës, apo ka arë në formën e dahjel kelbiot, sahabiot më të bukur, në kone për nga merit Allah, apo ka arë dhe një formë tjetër, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e ka njofë qa Gjibrilit, në përjashtim që këtë ras, si të regon imam Ahmedin musnedin e ti, thot për nga meri Allah, asniher Gjibrili a.s. s'ka qenë i panjohur të unë, për posën këtë ras, argument për këta, se pas i shkoj ki njeri, tha, shko një lip me kushash, tha e posë e umbit, pas një qasti dhe pas një kohë, tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Omer, a e din kush ishte, than Allah dhe për nga meri Allah të din, tha ishte Gjibrili, erdh me jamësu juve dinin, për nga meri Allah të njoftu, pas i shkoj Gjibrili a.s. Dikush për neve thot, qka ka me rëndësi se, a e ka dit, apo se ka dit, qa është me rëndësi? Tha është për qka këse disa, janë gjitë dhe kanë thonë, do dhinë e ditës gjikimit, e ka dit Gjibrili a.s. dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po nuk kanë dashën meja me informu sahabët për ata kanë thonë ai që po pyetet nuk ka njohuri më shumë se sa ai që po pyet, do më thonë ti sa din për ditën e gjykimit, aq edhe unë e di, nëse ti intereson për më tepër nuk di. Kja është koment i gabum, nga se pejgamberi Allah ka dashë me apo me dije. Ti normal që po pit nuk din, po edhe unë që po pit na nuk di kur gjo, kur ka me ndo. Për këtë arsijë nëse këta e kuptojnë gabimin e një djetarit, që e qujt El Berenzen Gjim, librin ati e Lisham, i cili ka thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditën kur ka me ndo dita e gjikimit, mirë për nuk ju ka leju me njërë formu sahabët se kur ka me ndot. Kja është imam i madhë me gjitha ta, në këtë qështje ka gabu. Mendimi ulemove të ahlisunetit ashtë që për nga meri Allah e asë Gjibrili a.s. nuk e din kur ka me ndot saksir dita gjikimit. Ndërsa nëse njani prej neve py, pasi Gjibrili a.s. nuk ka dit, e asë për nga meri Allahut nuk ka dit, a ka mundësi me dbas dit, apo me dit, Isa i biri Merjemit, pasi që a i ka me zbrit, para ditës e gjikimit, a ka mundësi Isa i a.s. me ditën kur ka me ndodh dita e gjikimit, kush ka mundësi me në njoftu më mirë, se sa për nga meri Allahut, në një adhidh që e kanë transmitu ima Mahmedi, dhe imam Ibni Maje, për këtë adith ka thonë Ahmed Shakir, zinxhiri këti adithit ash i vërtet. Po ashtu imam Buajseri ka thonë librin e ati e Zawaid, ka thonë burat e këti zinxhiri janë besnik. Po ashtu imam Hakimi ka thonë se zinxhiri këti adithit ash i vërtet. Me këtë mendim ash pajtu dhe imam Dhebiu, ndërsa Sheikh Albani për këtë hadith ka thonë se hadithi është i dop. Transmeton Abdullah ibn Mesudi dhe tregon dhe thot, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është ngjit në qiell, i ka taku pejgambert e Allahut që kanë qenë para atij, e ka taku njanin prej pejgamberëve të Allahut që është taku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha është taku me Ibrahimin alaihi salam, me Musajn a.s.
dhe i saj. Thot Abdullah ibn Mesudi, si që transmiton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamberi Allah, e ka qel një bised, prej bisedeve që ka bisedu me Ibrahimin alaihi wasallam, e ka pyt për ditën e ndodhjes e ditës e gjikimit. Ashtë diskutu çështja, kur ka më ndodh ditë e gjikimit, ashtë përgjigj Ibrahimi a.s. ka thonë, la ilme li biha, tha nuk di se për ditën e ndodhjes e ditës gjikimit asgjo. Tha pastaj kur ataku me Musaj, gjithashtu e kanë diskutu ditën e ndodhjes e ditës gjikimit, ashtë përgjigj Musaj a.s. dhe ka thonë, s'kam njori për ditën kur do ndodh ditë e gjikimit. Pastaj kur është taku me Isajin a.s. kja është argument se Isaj a.s. nuk ka ditë se kur do ndodh ditë e gjikimit. Tha e kanë diskutu me Isajin a.s. kur ka me ndodh ditë e gjikimit, qka është përgjigj Isaj a.s. ka thonë Isaj, emma wajbetuha fela ja'lemuha ahadun illa Allah. Kur më ka me ndodh saksisht, tha nuk e din këta, vetëm Allahu azze wa gjel. Tha unë e di diçka, ka me zbrit dhe ka këme veti, ka mi pasën dishpata, të mbrehtë të mira, ka me zbritën, do të flasmi se ku do të zbret, mendimin e djetarë. Tha dhe gjalli do të jetë prezent. Tha unë e që këta e di, se ka me zbrit, dhe ku të ndëgjon dhe gjalli, se ka zbrit Isa a.s. tha do të shkrijet si të shkrijet plumbi, apo një rivajet si të shkrijet kripa, me i pas dhonë lej Allah, dhe me ja pas mundësu mu shkri, ishte shkri, prej frigës e Isajt a.s. tha do të akoj ata në Palestin, në babu Lut, dhe do të mbis të dëgjallin, tha pasi të mbisit dëgjallin, tha do të shkojnë musliman shtëpit, e pas taj do të dole e gjugji dhe me gjugji. Pas taj Isaj a.s. në këta ditë të regoj se qka do të vepronë dhe si do të reagon, dhe si Allahu azze o gjel helaj do t'i ban, ja gjugji dhe me gjugjin, prej kanë dalin dhe si dalin, qka veprojnë, do të alon vazhdimin adithit, këtë flasmi për ja gjugji dhe me gjugjit. Pra Isaj a.s. nuk e dinte se ku ka me ndodh ditë e gjikimit. Nëse parashtron pyqën njani prej ne, thoda ka pas mundësi me pas ndodh, se për nga meri Allahut nuk e ka ditë kur do të ndodh ditë e gjikimit. Mirë po para se me vdek, e ka njoftu për nga meri Allahut se kur ka me ndodh ditë e gjikimit. Këtë dhe manton hadithi që e ka nxerë Ima Muslimi, këtë hadith e transmiton Gjabir ibn Abdullah. Gjabir ibn Abdullah thot, e kam dëgju për nga merin Allah një muj para se me vdek, ka thon. Pra këtë hadith që e transmiton Gjabir ibn Abdullah nga për nga merin Allah, transmiton vetëm një muj para se me vdek për nga merin Allah. Para ta është me rëndësi dhe transmituesit e kanë ditë se është me rëndësi me ditë dhe me transmitu dhe me tregu kur e kanë dëgju për nga meri Allah. Thot një muj para se me vdek, ka thonë për nga meri Allah, shpesherë për më pytni kur ka me ndodh ditë e gjikimit, ka thonë wa innema ilmu ajnd Allah, për këta ka një ori vetëm Allah, a ndërsa unë e kam mundësi me ju njoftu për një loj qëtër ditës e gjikimit. Për cilën ditë, ditën e vdekjes e kanë konsideru dietar prej ditëve të gjikimit, prej ditëve të vogla të gjikimit, pasi që pas vdekjes nuk ka këthim. Ka thonë për nga meri Allah, pasha Allah unë që e ka shpirtin e ati në dorën teme, s'kanë mu bon 100 vjetë, s'kanë mu mush 100 vjetë, e me met ndë njani që ja prezent këtu gjallë si për faqin e tokë. Ska në më mush 100 vjetë, e me met gjallë dikur që janë si për faqin e tokës,
Për këtë arsye ma në men këtë hadi, ko do të flasmi për dëxhali që i pejgamberi Allah ka thonë 100 vjet, asnjoni gjallë si për faqen e tokës, po si ka mundësi dëxhali me qenë gjallë sot e kësaj dit, a është apo s'ash, do të lidhmi me këtë hadith. Për këtë arsye pejgamberi Allah dhe Allah azza wa jall me urtësi dhe me hikmet të ti nuk e ka njoftu asken kur ka me ndodh dita gjikim. Qka ka njoftu Allahu azze wa gjel për nga menë Allah dhe qka ja ka leju neve me na njoftu për ditën e gjikim? Na ka njoftu Allahu në Kurani Kerim se dita e gjikimit në shaf. Ka thonë Allahu në Kurani Kerim, iqtarabe lin nasi hisabuhum wa hum fi ghafletin muaridhun. Jashtë afru dita logaris, me gjitha ta njerëzit në pakujdesi, jo të pregaditur për atë dit. Ka thonë Allah në Kurani Kerim, wa ma yudrike la alles saate te kunu kariba. Tha ko e dinti, ndoshta kiameti janë shumë aftë. Ka thonë Allah azze wa gjell në Kurani Kerim, iqtarabet is-saatu wa nshaqa al-qamar. Asha afru dit e gjikimit kur? Na dit kur asha ona qarja onës ka ndodh në kone për nga merit Allah. Aq afar Allah e ka përshkuj ditën e gjikimit derisa në Kurani Kerim ka thonë Allah, wal të ndhur nefsun ma kaddemet ligad. Si cili për e jush, le të shiqon vetën ati qka ka pregadit për nes. Ditën e gjikimit e ka konsideru si me ndodh nes. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith ka thonë, bu'ithtu ana wa sa'a jami'a. Tha jam dërgu une me ditën e gjikimit bashkarish, deri sa jam frik apo akon dukem te i kalu dita gjikimit me ndodh para se me ardh unë. Në rirë vajet thot për nga meri sallallahu se bojit të ena wasa ke aten. Kështu për nga meri Allah ti ka barazu digish, ka thonë jam i dërgu me ditën e gjikimit. Kështu disa djetar ka thonë qka e ka për qëllim kështu, ka thonë ki gisht ashtë maj gotë se ki tjetë. Kjo është dunjoja dhe kjo është ditë e gjikim. Sa ka met prej dunjos, sa ka dalim kishti treguas prej kishti të mës. Kja një mendim prej mendime djetar. Ndërsa Ibn Rajelës Kalen i thot, mendimi maj vërtet i shumicës e djetarve e ka për qëllim dalimin mes gishti dhe gisht. A ka gisht mes këtire dive? Ska. Pra dhe ska për nga merë pas meje, po pas këtine kushve ditë e gjikim. Këta ka dosh me thonë për nga meri sallallahu esem, na dithin që i ka thonë jam i dërgum, ka mardhen me ditën e gjikimit, si që është gishti treguas me gishtin e mesëm. Dhe njoni prej nesh thot, qash afër Allahu e ka përshkruj, a na përshomi se që 1400 e trotin një vetë, apo, masaksisht që 1400 e 44 vetë që i ka ardhë për nga meri Allahu, kja me e ti s'ka ndohë. Pra qish Allahu po thot afër, Allahu ka dhonë Kurani Kerim, innehum yarawnahu ba'ida. Atire po ju dukët larkë, o në rahu kariba, na po e shohë mi ofë. Nëse njonit jep borqë, jep borqë për 50 vjetë, kalojnë 45 vjetë, që ka thu, s'ka metë mo, si ka metë ati borqë vetën pak, a fër ashtë me lo borqë, s'ka metë dhe 5 vjetë, 5 vjetë pak? 5 vetë ndoshtë janë shumë, mirë po në krasim me 45 ashpa.
Këta ka dosh me thonë për nga meri Allah, për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka dosh me na thonë, me krasu botën prej të Ademi a.s. edhe ato ditë që i kanë kalu deri sot, pras kanë metën vetën pak, deri sa ka thonë për nga meri Allah, me një ditë të vërtet, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, është dërgu Musaj a.s. i kaftuan, popullin e vetë të veproj, tha kanë vepru deri ndrek edhe kanë lonë. Pasa Allahu Azze wa Gjell e ka dërgu Isajn a.s. tha kanë vepru deri një këndi dhe kanë lonë. Pra juve ju kam dërgu në fund të ditës, prej një këndi, tha dhe veprojnë deri të përëndon dili, shpërblimet i morin dishim da. Kja është kuptimi adithit për nga merit Allah, ju jeni të fundit të partë në ditën e gjikim. Kja është një komend prej komende të adithit për nga merit Allah, ka thonë Ibni Recep el Hanbeliu, komendin adithi Sahih Bukhariu, nga se kja adith, ka në Sahih Bukhari, ka thonë se për nga merit Allah, e ka përmen vetëm Musajn dhe Isaj, ku janë për nga merë qërë, apo, për nga meri Allah, ka thonë, është dërgu Musaj, për në sabat dhe ndrej, ku janë ato popuj qërë, ta Ademit a.s., Nuhit a.s., Ibrahimit a.s., Ibni Recep el Hanbeliu ka thonë, mendimi ma i sakt, edhe pse janë di mendim, po mendimi ma i sakt, se kanë Allah e ka kriju sëpar, a natën a ditën, mendimi ma i sakt ashtë, se Allah së pari e ka kriju natën e pastaj ditë, para ta ditat prej kur fillon të musliman, prej të përëndo e dilë, për para sa atin kër e kanë pas Allah Turka, ka fillu 0-0, kur ka përëndu dilë, janë 12 natë, pse për çka kse krijimi ditës, natës dhe ditës fillon me perëndimin e dil. Ka thon Ibni Recep el Hanbeliu, ka thon popu i qer, që i kanë qenë para Musaj, janë si kur që i ka e kalu natë, i që janë qel, janë pejgamber të Allahu, që janë orientu populli në bazë të mësimeve të tërë. Mesin e qelëve është hona. Kush është hona? Për të pejgamber të Allah, është baba pejgamberve të Allah. Kush është baba i pejgamber të Allah? Baba i pejgamber të Allah është miku Allah. Kush është miku Allah? Është Ibrahimi a.s. Ndërsa pse i ka përmen Musaj, Isaj dhe pejgamber në Allah, ka thonë për çkak se këtinve të treve i ka zbrit liber dhe kanë pas shëriat, dhe kanë pas gjemon. Për këtë arsije, për nga meri sallallahu alaihi wasallam e ka përmen, ka thonë për nga meri Allah, e ka përmen umetin e vetë, në skajnë të ditët, se i fundi umet, ashtu si që e ka transmitu Imam Ahmedi, se Allah i ka kriju 70 popuj. Allah azze wa gjell, i ka kriju 70 popuj. Thot tjo Muhammed je populli 70. Në adithin që e kanë zirë Imam Ahmedin musnedin e ti. Për ata për Allahu Azze wa Gjell e ka vequ kohën pas i këndiz dhe në kësham. E ka vequ me shumë sen. Për Allahu Azze wa Gjell e ka përmen Kurani i Kerim. Ka thonë kujdes në për namazin, e në veçën ti namazin e mes. Cile janë namazi mes? Namazi i këndis. Allahu Azze wa Gjell e ka beku këtë ko. Në këtë ko e ka kriju kanë Ademin a.s. Si që ka në hadithin e Imam Bukhariu, se Allahu Azze wa Gjell ditën e shtun e ka kriju dheu. Ditën e dil i ka kriju kodrë. Ditën e han i ka kriju pëjmë. Ditën e marë e ka kriju të keqën. Ditën e mërkur e ka kriju dritë. Ditën e ejtë i ka kriju krejt krijesat. Ditën e gjumon pas i këndis
e ka kriju Ademin a.s. Pra dhe kiameti nuk bot, vetëm ditën e gjumo pas i kindis. Edhe pse do të flasmi më detaje ndoshtë të ndërësët e arshëm, për këta si e vloj dashër musliman, Allahu e ka vequ. Allahu azze o gjelë ditën e gjumo e ka bo një qas që e pranon luqën prej besimtarë. Mendimi ma i sakt i djetarëve kur ashtë, thot pas kohës i kindis, pra ne jemi umeti ma i mram, dhe do të dalmi në ditën e gjikimit umeti pa. Pra të në transmiton me një adith, aso në rivajetet të ndryshme, që e kanë zirë Imam Bukhariu, Imam Muslim, Imam Tirmidhiu, Imam Ahmedi dhe të qertë, se Allahu Azza wa Jall i ka unu me vepru, e ka lën punën drejt, pasa i ka unuën krishtert me vepru dhe një kindi, edhe e ka lën një kindi, pasa Allahu Azza wa Jall i ka unu pengamen Allahu dhe umetin e ti me vepru, si kur që me vepru pas i kindis dhe në kësham, thot kanë vepru dhe kanë morë shpëblimin e difisht. Pse shpëblim të difisht? Ka thonë për çkak se umeti për nga meret Allah e ka besu Musajn dhe ka besu Isajn a.s. Ashtë për qëllim dita do me thonë, ja u dit ma gatë kanë vepru, edhe krishtert pak ma shkurt, edhe musliman ma shkurt. Mendimi ma i sakë se nuk kanë shkjo për qëllim. Me gjitha ta, ne inshallah, këtë flasmi më detale do të sqarojmë, apo më do të vjene me rath. Këtë do të flasmi dhe do të demantojmë mendimin e disa dietarve që i kanë përcaktu jetën e kësaj dynjas, e për kanë caktu me vite dhe në bazu në disa argumente. Njani prej argumente është që në bazu në këtë argument, si dhe pse do të flasmi pak ma vonë. Transmeton Imam Ahmedi nga Utbet ibn Ghazwan, i cili thot, për nga meri sallallahu alesem ligjeroj, e majti ligjerat, qka thanë këtë ligjerat? Thanë këtë thënë ligjerat, tha, fejnë e dunja, kad edhin e të bisarëm, tha dunjaja është prega dit me shku, wa wallet hadha, dhe është duke shku shumë shpejt, wa lem jep kamina, sa ka met piksaj dunjaus, tha sa ka metën me një got, apo me një brik një fit uj, tha sa me pi njani një fit uj. Pasaj për nga meri sallallahu se më tha, keni kujdes, se keni mu taku me një dit, që nuk ka mbarim ajo dit, dhe tha për nga meri sallallahu se më, tha pra ta prega dit njëse me qka kemi një mi medal në këtë dit, tha nga se jam njoftu për këtë vend dhe këtë dit, se disa kanë me qenë banor të zjarmit. Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, jam njoftu se thellësia e xhenemit do tjetë me hedhë një guri lartë, 70 vjetë shkon merë kohë deri në verën fund. Tha vallaj, kej xhenemi edhe pse ashtë ka që thellë, tha ka mu mungsh për plot me krijesat Allahu ta zogjel. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, këta dit, ja tërheqi vërheqen muslimanve, nga se ka me arë një dit, tha, kanë me hi disa në gjenem, thëllësia gjenemit ashtë, sa me hedh një guri lartë, edhe dhe në fund derit mrije në fund 70 vetë. Tha pastaj për nga meri Allahu, po dhe në gjennetin Allah kanë me hi derisa një der e gjennetit Allah ashe gjon, tha për nga meri Allah sa 40 vet me ecë në kam, tha ka me arë një dit që njërë kanë mushti ka lavallak i madh duke im ta. Pat për nga meri sallallahu alaihim i përgëzoj umetin e vet, tha një nat prej nadve e bona një dua dhe i thash, o Zoti madh, ma ban të mundshme që gjisa e banorve të gjennetit të jenë prej umetit tim. Tham përgëzoj Allahu Azza wa Jall në përmet Gjibrilit a.s. më njoftoj dhe më tha, o Muhammed,
নিছেন এনিজত রাফ আপন নিছেন এনিজত সাফ কান মেছেন বানর তো জান্নাত তাল্লে প্রাইতির দতিয়ান প্রাই উম্মত তান তাল্লাহু আজ্জা ওয়া জাল মাযা এলে মাশুম সে সাইউ লুতাতি লাই দাশ মুসলমান প্রাই দিয়েতারবে তমদেই të cilët kanë gabu në me një meselë, me një qështje që ashtë ndosha me rëndësi me dit, Imam Sujuti, i cili u përpich të përcakton, jetën e kësaj dunjoj, apo jetën e umetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, nga se një umet jetë motët, prejnë për nga merin qëtër, motët jetë, e isa e umetit isaj, prej të isaj, dherë të pengameri, sallallarëshem. Imam Sujuti u përpich ta përcakton sa dit, apo sa vite kanë met dhe kanë me jetu umeti pengameri të Allah. Për këtë arsijem, duke u bazu në disa adithe, këto adithe janë të dopta, apo si pas disa dietarve këto adithe, janë hadithe të rrejshme, ndërsa disa qërë, apo dhe Imam Sujuti, pon këta ban pjesë dhe Imam Tabariu, me një meselë, prej meselëve që kanë gabu, dhe që arcejtojnë për atë gabim, mirë për nuk në rejo, që ne këtë mendim të përkrajmi, dhe të mormi, ashtë këtë mendim, nga se Imam Sujuti ka thonë, jetë umetit për nga merit Allah, ash pej 1000 dhe 1500, s'ka mundësi mu kanë ma shumë. Në e pysmi Imam Sujutin dhe i thoj, prej nga e bazove këtë mendim, tha e kanë bazu me një transmitim që e ka transmitu Imam Tabaran. Qëfar adi? Ta transmiton dhe hak Ibn Zumel e Gjueni. Tha e pash një andër, tha e pash për nga meri në laud në onë, e pash se kish hip me një mimber, dhe ki mimber i kisht e 7 shkall, e pash për nga meri në laud, kisht e hip në shkallën e 7, ta kur zgjova në mëngjes, shkovat e për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e pyta për nga meri në laud dhe i thash, ja Rasulallah, të kam pa në ndër dhe të regova unë. Tha që kam tha për nga meri Allah? Tha që ki pa mimberin 7 shkall, jetë e kësaj dunjosa 7000 vetë. Tha që më ki pa në shkallën e 7, na jena 1000 e fund, apo para 1000 fund. Tha ki adit, te Imam Sujuti i boni fitë, dhe përsa këto i tha prej 1000 dhe 1500. Në e pysmi Imam Sujuti, te 1000 në regë, pe nga meri Allah, në shkallën e fund, që ketë 500 për 4 unë. Ketë 500, tha e kemë pru, për një adith që e transmiton Imam Ahmed. Për këtë adith, ka thonë Sheikh Albani se adithi ash i vërtet. Qka ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam? Me një adith që e transmiton Sa'd ibn Abi Waqqas. Ka thonë për nga meri Allah, te Allahu azza wa jall ju keni autoritet që ka mundësi me ju vënu gjithë ditë ma shumë se sa të qërë. E pëtën Sa'd ibn Waqqasin, sa banë gjithë ditë e tha 500 vjetë. Këta ditë, u bazu Imam Sujuti dhe përcaktoj dhe tha, dunjoja më baron, ku ti plotëson 1500 vjetë. Mirë po ibn Kajimi, e demantoj këtë mendim fuqish dhe tha, këja ditë pari ash hadith i rajsh. E dy, këja ditë këndështot
me fjallët e Allah në kola, që Allah ka thonë nuk e din jetën e kësaj dunjas, vetëm Allah, pasi që thojmë nuk e din askush, kur ke ka me ndodhë dita gjikimit, pas Allah dhe me thonë, nuk e din barimin e dunjas vetëm, Allah o azogjet, tha tre, tha mu paskon, që është komenti për nga merit Allah, për nga meri Allah të ka komentu këtë ndër, do me thonë, e ka dit jetën e kejt umeteve dhe e ka dit jetën e këti umet. Tha qka e pengoj për nga meri Allah, kur e pyqin dhe i thojshin, kur do tje dita gjikimit, qka e pengoj ata me thonë, se dita gjikimit do të ndodhe pas 1500 vjetë. Qka e pengoj këtë? Par këtë asije, Ibni Kethiri thot, gjdo hadith, që flet për përcaktimin e jetës e kësaj dunjas, ash hadith i dobë dhe nuk vlen për argument. Gjdo hadith, i cili, në ta diskuto, kanë jetu që kaq, dhe ka me jetu dhe që kaq, nuk është hadith i vërtet. Pa ata kanë ra në ujdi djetar që e transmiton Muhammed ibn Ismail e Sanan dhe djetar që e rëthojnë se për nga meri Allah asë që e ka ditë sa vite kanë jetu para ti, e asë që e din se dhe sa vite ka me mbaru kjo dunjo, kjo është mendimi ma i sakë që duen të besojnë musliman, ndërsa disë një djetar, prej djetarve që e quajnë, Emin Mohamed Gjemaludin, dhe disa djetar qërë që e kanë përcaktu se, ka me përfundu kjo dunja, kërë të mushën 1400 vjetë, duke u bazu në disa ditë, dhe duke u bazu në disa argument, duke i bon disa matematika, na inshallah do të tregojmë dersin e arshëm se si ato janë argumentu dhe si e kanë demantu djetar për me anë përfundim se për nga mere Allahut saksisht se ka ditë se kur ka me ndodhë dita gjikimit andërsa për nga mere Allahut e ka ditë një sen e qka ka ditë për nga mere Allahut për ditën e gjikimit ai që ka dëshirë me ditë vjen dersin e arshëm që ku do të fillojmë inshallah me folë për shenjat e ditës e gjikimit wa kulu qavli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant أستغفرك وأتوب إليك هذا عبير الحب سيل أدمعي نعم المحبة في الإله لمن يعي لا في على خل قد اكتملت به نبل الخصال وفي الصفات الألمعي لا في على خل قد اكتملت به نبل الخصال وفي الصفات الألمعي إن قال إني في الإله محبتي سبحان الله والحمد لله ولا